Ura e re, që po ndërtohet në Kukës, që do të lidh dy brigjet e liçenit të Thjerzës, mund të kthehet në një kohë të ardhme në simbolin e ri të qytetit, po deri atëherë ne kemi shumë për të treguar, duke qenë se kjo zonë ofron jashtëzakonisht për mikpritjen, për turizmin, për historinë, për kulturën, traditën, apo jo Bes? Në Kukës kemi shumë për të parë, normalisht ka turizmin malor, i cili është kryesorja është mali i Gjalicës edhe mali i Koritnikut. Normalisht vazhdon edhe me malin e Kallabakut. Këto janë pjesë e parkut natyror Korab Koritnik, pjesë e vargmalit Korabit, dhe Gjalica është një ndër majat më të larta qarkut Kuksit, është rreth 2489 metër mbi nivelin e detit. E bukra e malit Gjalicës është se vazhdon me një lartësi krejt tullet dhe ngrihet direkt në lartësi të larta. Në pjesën përfundimtare, ku ti, paktën unë, që e kam bërë si eksperiencë, dhe quhet balkoni i Veriut, shë në pëllëm të dorës liçenit e Thjerzës, drinë e bardh, drinë e zi, shef majat e Alpeve Shqiptare, po të zonës Tropojës, kështu që ka në pjesën malore, po edhe pak dimrore, po themi, po. Kuksi ka shumë për të ofruar, po për verën. Një gjo që mund shtoj edhe për majën e Gjalicës ka panoramën 360 gradë në gjitha drejtimet, sepse edhe nuk ka mal tjetër afër dhe ngrihet vetëm në këtë plaj. Në sezonin e verës në Kukës mund të frekuentohet shtegu i ngjyrave, është një ndër shtigjet më të bukura që ka Shqipëria. Tjetër janë shtegu i shpellave të lojme, është një shteg që përfshin disa shpella, pastaj është shtegu i staneve që kalon në zonën e Gjalicës, kanjoni i vanave, kanjoni i shejes, disa ujvara të bukura aty që ne disa ujvara që do të zbulojmë sot në pjesën e kanjonit vanave. Sa i përket liçenit ka një histori sa të bukur ashtu aq edhe të trisht, sepse liçeni ka dhënë një bukuri qytetit aktual, por na mori qytetin e vjetër. Dhe qyteti i vjetër ndodhet në pjesën e Drinit, ndërsa Drini formohet nga Drini i Zi dhe Drini i Bardh, të cilët bashkohen mu në zonën ku përmbytet edhe Kuksi i vjetër. Tani së fundmi, vitet e fundit po e përdorin edhe për pushime verore dhe me anije edhe për peshkim, po edhe për sporte ujore. Për sporte ujore edhe për plazh. Po, tamam për plazh, banjo dielli edhe në mesin e liçenit. Këtë pjesë e kanë zhvilluar shumë edhe me anije private. Jemi në qendër të Kuksit, qytetit që njihet ndryshe edhe për bujarinë dhe mikpritjen. Kjo kull, kur është ndërtuar? Çfarë histori ka, Beso? Kulla është ndërtuar mas luftës së Kosovës. Historia, domthonë, kulla është simbol i mikpritjes kuksiane edhe është ndërtuar si përkujtim i vuajtjeve që kanë kaluar vëllezërit tanë kosovar, po edhe si dëshmi e asaj mikpritje që Kuksi i dha vëllezërve tanë kosovar. 450.000 shqiptarë të Kosovës u dëbua në vitin 99 nga forcat serbe dhe gjetën mikpritjen këtu në Kukës për shkak të këtij akti, të kësaj vepre humanitare, edhe qyteti atko u nominua për çmimin Nobel për paqen. Po, dhe kjo është një nga dëshmitë asaj kohe për të mikpritjes dhe të nominimit. Ke qenë vogël, ça moshe pak a shumë? Unë kam qenë në moshë 9 vjeçare. Kujton? Kujtoj shumë. Maj me në pjesën e ndarjes ushqimit që bëj mes kosovarëve dhe ne. Kosovarët që kemi strehu në përshpia, kemi pas 3 familje me nga 10 antar dhe të gjithë kishim në antar kosovar në familje tona, dikush më shumë, dikush më pak, po normalisht
pjesën e parë, dy javët e para është përballu me ato ushqime që ne kishim. Çdo kuksian kishte. Më pas erdhën ndihma për ne edhe për kosovarët, sepse edhe ne mbaruam atë çka kishim, edhe çka kishim përsy nga vera për pjesën e dimrit. Këto ushqime i konsumum në pjesën në fluksin e parë. Pastaj erdhën ndihmat e tjera, të cilat edhe na ndihmuan. Po nga ajo kohë më men edhe pjesën e lojrave që bënim me fëmijët kosovar, pastaj filloi shkolla, edhe një pjesë e kosovarëve u regjistruan edhe nëpër shkolla. Më men mban lidhje, mban kontakt me kam kontakt me dy nga familjet. Ja, kanë pas fëmijë moshatar me ne, me mua edhe me motrat e mia, kemi kontakte në rrjetet sociale, shpesh herë vizitojmë ose na vizitojmë me raste edhe takohemi në breakdet për plazhet përbashkëta. Krahas qindra mira bunkereve në kohën e komunizmit, u ndërtua edhe ky qytet nëntokësor në Kukës. Si pararoj, mburoj, quaj si duash, ndaj armikut, si që ishte paranoja e liderit aso kohë të komunistit udhëheqësit. Ndërkohë, çfarë mund të themi besi për këto tunele, për qytetin, është hera ime e parë që futem këtu. Nuk është se kam në ndjesi të veçanë me të ndrejtën, edhe pse parashikohet që të strehoheshin rreth 10.000 njerëz për një periudhë 6 mujore, ishin planifikuar të ndërtoheshin edhe shkolla, ambulanca, nuk e di këto shërbimet që do t'i vinin në ndihmë të gjithë njerëzve që do të strehoheshin. Tani, qyteti i Nëndeshëm është i ndërtuar njëjtë si qyteti sipër. Ky qytet ka çdo gjë që i duhet një qyteti për qyteti për me funksionim. Ka spitalin, maternitetin me spitalin dhe maternitetin kanë pas 500 shtretër. Ka burim uji në pjesën e tuneleve, kanalizime, elektricitet, çdo gjë që duhet për funksionimin për 6 muaj strehimin e 10 banorëve, siç e them më herë. Dhe tunelet të tilla janë ndërtuar rreth 7 kilometër. Aktualisht, janë tunele strehimi, janë të ndara në dy nivele. Ky është tunel. Në çfarë vendi jemi? Ky është niveli më afër sipërfaqes. Niveli më afër sipërfaqes. Ka më akoma në tokë. Ka 30 metra në tokë, ato lidhen nga një nga 6 puse në me shkallë në formë spirale, të cilat çojnë në nivelin e poshtëm. Tunelet e sipërme janë tunelet lidhëse, që të lidhin me hyrjet poshtë që të qojnë të tunelet e strehimit. Të gjitha 7 km tuneli janë të lidhura me njëra tjetrën që të funksionojnë si një qytet nën tokë. 30 metër nën qytetin e Kukësit pretendohet që edhe shpërthime bërthamore mos të arrinin. Mos të deportonin. Mos të deportonin. Aktualisht është vetëm për i vizitushëm, i aksesushëm, vetëm për qytetarët ose për vendasit. Nuk ka akoma, ose njerëz që shoqërojnë të tjerët, nuk ka një, po themi, sinjalistik për t'i çuar turistët këtu. Ne po pretendojmë që kjo pjesa të kthehet në një zonë ku edhe mund të jetë e vizitueshme nga çdo person, të cilët mund ta vizitojnë Kukësin, le ta njohin edhe këtë si kulturë të